Ndryshimin e kushteve klimatike dhe ditëve të ftohta që po afrohen sidomos në mëngjes dhe në mbrëmje, shumë qytetarë do të fillojnë me ngrohjen e shtëpive dhe objekteve afariste, që në muajt e fundit të vjeshtës dhe në periudhën e dimrit do të intensifikohet më shumë. Për shkak të kësaj, tani më sektori për punë të brendshme në Tetofri kujtojnë qytetarët që në kohë të kontrollojnë instalacionet elektrike, veçanërisht të kontrollojnë ato shtëpi dhe ndërtesa banimi ku gjaqet janë të vjetra. Përderisa vërejnë mangësi eventuale, menjëherë të intervenojnë në heqjen e tyre dhe t'i paraprgatisin për ditët që pasojnë. Deri tek qytetarët apelohet gjithashtu për kujdes maksimal gjegjësisht të mos i lënë ndezur për shumë gjatë aparaturat ngrose, sidomos në munges të tyre si nxemje qendrore, ngroset me rrymë elektrike, kondicionerët dhe shporetët me dru. Kjo për shkak se ndonjëherë është e mjaftueshme vetëm një shkëndijë vogël që të shkaktojë një zjarr të madh me pasoje të shumta nga më të ndryshmet, para se gjithash në ndërtesat në të cilët edhe më tej mungojnë pajisje të nevojshme, ku në disa prej tyre është më komplikuar si automjeteve kundër zjarrit, në të shumtën e rasteve për shkak të ndërtimeve apo mangësive të tjera që kanë. Pronarët e shtëpive dhe qiramarësit e ndërtesave këshillojnë që më së paku dy herë në vit të pastrojnë gjaqet dhe të mos mbigarkojnë instalacionet elektrike me më shumë kyçje në rrymë të aparateve elektrike në të njëjtën kohë një herësh. Sektori për punë të brendshme në Tetov tregon se shkaktimi i zjarrit me qëllim ose nga moskujdesia është vepër penale, për të cilën është paraparë burg nga 1 deri në 5 vite, dhe për këtë apelon paraprakisht të parandalohen shkaqet potenciale për shpërthimin e ndonjë zjarri, thuhet në njoftimin e lëshuar nga policia e Tetovës.